shtet. Me zgjedhjen e frameworkut, atëherë filtrohen edhe project templates, ose templetat e projekteve, që janë të paraqitura këtu. Po shkojmë. Kjo është puna se si krijohet një projekt i ri në Zoom-ja. Pari një project. Atëherë unë hapa dritorin për me krijuar një projekt i ri, ose më ndërtu më mirë me thoni, projekt i ri në Zoom-ja. Atëherë e kam zgjedhur datën framework 3.5 dhe kam këtu projekte që mundem me i kriju. Nëse e zgjedh për shembull 2.0, atëherë ndrojmë projektin. Ka templeta tjera të projekteve. Nëse ne zgjedhim një projekt, atëherë për shembull se zgjedhim Windows Forms application, automatikisht neve na lidhen çato librari ose çato klasa që janë për Windows Forms, për shembull na lidhet si hapësira e një sistem Big Forms. E kështu me radhë. Nëse zgjedhim 3.5, ka më shumë zgjidhje, ka më shumë projekte që mundem me i ndërtu. Tash jam si shok. Tash jam në Office, apo shëni, so projekte që mundem me kriju për Office tash me Zoom Studio 2008, mundem me ndërtu projekte me lidhje të sistemeve të mëdha të databazave me Excel spreadsheets. Do sa shumica e klientëve dinë mirë me përdor Excel. Atë kohë kuptoj me ndërtu aplikacione që lidhen me SQL. Edhe janë sigurta sepse jo në SQL, gjithashtu përdorë prejtë. Multitargeting bjerë dhe sene tjera të reja, që do të e kumë përmend e tjera për shifë të toolboxe në gjonë anglezë, për shkua, ka vegla posaqme që na i përdojnë për shkëllim, edhe ato vegla vazhështë prej frameworkët që ne kemi zgjedhë, janë matë të pasur ose matë të dhejë. 3.5 i ka veglat matë të reja që na ofrojnë edhe mundësi për punë më të lehtë, qëtashtu duke me përmenë edhe IntelliSense që është përfshi në produktet e Visual Studio 2008 edhe në produktet më të lehta. Gjithashtu edhe në JavaScript është përfshi IntelliSense edhe IntelliSense qka është ajo që ne këtë shojmë një shkruan, atë në dalin klasat edhe se funksionën. Për shërë se duke me modi dot aktuale, në vend që me shru fjallë now, me majt me nëjse, ose në funksion tjetër më të rëndë, atëherë unë e shruj në, atë jem dalin gjithë këtë funksionat që janë me në, unë e shruj qaj e që pëndurët edhe e zgjerë, që e IntelliSense. Nëse kemi verzionet vjetër të projekte në Visual Studio 2005 në këtë rast, atëherë ne, nëse hapëm në Visual Studio 2008, automatikisht dhe të konvertimi për neve dhe ne mundur me fillu në Visual Studio 2008 vazhdimësin e punës që të qenë në Visual Studio 2005. Gjithashtu neve në mundësorën dhe përfaje të instalimeve të paralele të verzionet të ndryshme të Visual Studios. Kjo do të thotë nëse ne kemi veç aplikacion aktuale në platforma më të vjetra dhe duhet mi mirëbojt ato, ose duhet mi komuniku, ose me bashkëpunu me një ekip që a i punon në platforma më të vjetër, atëherë ne në serverat e tonë mundim me instalu verzionet e vjetra dhe të reja bashkë, edhe me përrumit e të vjetë parat. Përparime tjela jënë bërë në gjuhë programore, se të nështë në Visual Basic dhe në C#. Gjuha më e rejë programore është Visual Basic 9.0, edhe më e rejë për C# është 3.0, edhe kjo është temën veti, ka shumë të arritura. Në këtë drejtim, unë i kumë shku një linë që e këtu, mirë për i mundin me shku në MSDN dhe me shku në gjuhë në angleze Visual Basic 9.0 Language Enhancements, dhe mësane me i po veqërit e gjuhëve të rejë programore. Tash të flasim pak për linkun, kjo është një arritur e rejë në Microsoft, ka të bëjmë e punën e të dëra, ose punën e bazat shënimeve. Ne edhim që me kalimin e kohës, kemi pas bazat shënimeve ndryshme. Kjo e njësë prej file system, e dhejt e database relacionale, XML dhe kështu me ratë. Lojët të dënave kanë ndryshu si në bas nevojave të teknologjisë. Mirë po, realisht, na si programer që jemi, një e prerë në ka interesu me bo një mora të dëna, me i modifiku ato dëna dhe i mirujt ato dëna. Në atë mund e vikim përfshi ose me i shtu, ose me i fshi, e kështu me rap. Qa e shqëllimi jo? Kështu që duke pas shumë burimet ndryshme dëmave, në atë mund është mësu shumë teknologi për me qasa finë dëmave. Êshtë, dhe me thonë, është po që ka në vejpun i konceptri në qasin e dëmave, dhe qa e shqëllimi, që të ashtë përmendit. Ja, këtu e komparacit e shambull si për duke të filoni klientën, për shambull. Edhe këmë shku një klasë në C#, që kjo kishë një taku business logikës. Edhe këmë thonë, për kjo një klasë me emrin klientit, me këto fusha, BMR, emri, logaria, ID, adresa, kurse adresa është një klasë tjetër, që i ka këto fusha, rruga, qyteti, shteti edhe kodi, postar. Të e bonën në C#. Për me
jetu këtë klasë, për me shtinë funksionën e do të me kriru një variable, me ju referu kësaj klasë, me kriru objekte për kësaj klasë, edhe me funksionu ma të objekte. Por nëse këthejemi e njëta klasë qysh është në baza qënime, është e ko pak formën tjetër, në baza relacionale, në këtë rast në skjell, edhe për me masën e për me punu me këto dana, qëka du të me bërë, du të me kriru transakte skjell, do me dhe një teknologi tjetër, ose store procedures, edhe një qasë për në danave, edhe një që klasë sa tje. Ose, baza shënjohën me qëtë në XML. Ta është të njëjtën klient që e pot me atë teknologi tjera ku përësit në XML format. Në XML dhe më është platformën cilë njëjtën në Facebook-ën, si mbas partneritetit për botën në gjërë, Google Web Consortium, edhe është një njërë tekzuse ose hierarkike pa qitës e dëdënave. Ta është për një qasë për një dëdënave, unë duhet me shuja XML, write XML ose read XML, XPath, queries, XQueries e kështu me rrëtë. Që do më zdo, është do është në gjithë diçka që na i leton, ose ja leton programerave studimin e këtë këtë teknologjive, nuk do me thonë me elon studimin aty në teknologjive, se do është dikush për amveç me XML, mirë po nëse ka dhona të ndryshme të cilat a i përdojë, ose burime të ndryshme të dhënave, atëherë këtu mund me mësu rëngu që të vetë këtë edhe është e njëjtë për gjitha, në në një qasët njëjtë bazave që njëve dhe XML parave dhe objekteve. Edhe dobi për kësaj, dobi të ndryshumë të veç për i faktit që është unike, do me thonë është e përkvashtë për gjitha bazat të shënjimeve, e ka një farë mënyre, një farë sintaksit që dërshme të prezentojnë jo shumë të ndryshme për SQL-it, në kush është i njëftu me SQL, mund të përdo shpejt, jo dhe njëve në mundësën shpejt më orientu me ato se qka përdojna me bunu me dona, jo, si përdojna me mora të dona për me bunu me të, qka përdojna me bunu. Që sintaksa? Për si shopë, për BB i kemi dhe për Visual Basic. Me dhonë, deklarimi një variable, query, e bërë, prej, c, edhe kjo është një deklarimi në veti, në, e kjo është tabelë në SQL këtë rast, prej c, ose mund me qenë e këmë tjetër, prej c në tabelën customers, ku c.id i bjen kolona që është në tabelën customers, bërë zemenimi e ne, zgjedi select c.lastname, zgjedi kret në bjenët. Shumë e thjeshtë. Kjo në apsirat e mbrore të cilat ne du të me i përdojnë, ose ne mësivje se se gjusë në gjuna nglese për me e përdojnë link, ose kur të ndërpojnë një aplikacion të rritë, këto automatikisht do këto apsirat e mbrore për me. E ta shumë të tas, e këmë po një prezentim këtu me posë që shdo këtë realisht ndërtimi e një aplikacione që përdojnë link. Për këtë shambull të këmë gjithë me po një Windows aplikacion, ja po e praktikisht, nëse më në po, prezentimi, dhenë që e këmë mëru, edhe e këmë gjithë të pletër në Windows application. E fornë, këmë shtu një buton për i të boxit, e këmë jemë nusit zgjatë, bëtën e zgjatë, zgjatë dërat, e këmë shtu një data grid, për me i paracit dhonët. Shkojmë në kodë mbropa, atëherë, e zgjitim butonin në zgjatë, edhe në ndodhin klik të ti butoni, që dy shekhojmë në shpesh event, duhet me shku kodin për me marat të dhonët. Qëka duhet me bërë për trasë me përdoj linkën? Qëka u dosht me bërë para linkët? U dosht me një connection string. Në atë connection string u dosht me shu qatë connection string, parametat për qatë server që të dojnë më lidhë, masane u dosht me një secilial command. Në atë secilial command nëse ka pos parametra hështë u dosht me një secilial parameter command. Ata parametra u dosht me një shtu secilial commandës. Masane, atë secilial command u dosht me ekzekutu, nësë është se drekë u dosht me marë një data reader command, me lezumë me data reader, nësë është falor execute schedule, nësë është update, nëse të doshtë në thonë update not query, nëse kështë doshtë në këmë me data set, të doshtë në moni data adapter, me përdojnë metodën fill update, e kështu me ratë. E qëka duhet me vot tash? A që po? Tash duhet me qenë solution explorer, me të doshtë add new item, edhe me shkute të dënat, data, me moni link të se që me class object. Edhe me shku të server explorer, më lidh direkt me databazën tonë këtë rast me së qëllit server, edhe me zgjedh qëka përdojnë me mani, me përnumë, qëka përdojnë me përnumë këtë rast, me thamë përdu me përnumë artikli, produkte, edhe me kategorit e tyre, automatikisht mika, edhe mika vizaturat, mjaftan, qa që përtheva të kodit, ta është përja njësi me shku këtë. Për të deklarim një variabën,